këtë vështrim astrologjik për muajin qershor, jam me Jorgo Pullon, mirë se erdhe, për të 12 shenjat e zodiakut, për të bërë një pasqyrim dhe një skaner të këtij muaji. Si do të jetë qershori në këtë vështrimin astrologjik? Është muaj më perfekt, unë do të thosha, muaj më i vërushëm i çështjeve ekonomike financiare, sepse muaj qershor, muaj i qershive dhe i ndryshimeve të mëdha. Dhe nuk diskutohet se ndikimet më të mëdha dhe favorizimet më të mëdha që kanë përfitimet, do të thosha, janë shenjat e ajrit, që ndikojnë kaq shumë përsa përket pikërisht këtij muaji, që do të thotë binjakët, do të thotë ujori, do të thotë peshoret, që kanë shanse më të mirë nëse duan ose kanë pas probleme më përpara, i zgjidhin, janë tre shenjat më perfekte përsa përket këtij muaji. Dhe të hedhim një sy tani. Ti marrim me radhë, me radhë shenjat, me dashin. Ndikimi i dashit jep shanse shumë të mira për rinovime dhe lehtësime në fushën e karrierës. Sepse dashi gjithmonë ka qenë dhe është në fushën e karrierës, ndikimet dhe favorizimet që ka të bëjnë, është një moment shumë shumë pozitiv. Madje ka mundësinë e një çështje ekonomike financiare që ka pasur disa probleme dikur dhe është momenti tani që ata i zgjidhin siç dëshirojnë në fushën e tyre. Një moment shumë i mirë tani. Duke pasur parasysh edhe karrierës, lidhet shumë me karrierën të shenjës së dashit, dhe diçit të tretë kanë mundësi shumë të mirë dhe është një moment tani që mund të zgjidhin një dhe çështje ligjore që kanë qenë para disa kohëve, është një moment tani që juve e keni mundësinë dhe mund ta zgjidhni. Në lidhje me një çështje lidhje dashurie, do ta thosha unë, ka bën megafore dhe me ujor. Kur është koha më përshtatshme për shkakun që të bëjnë një lidhje solide që të ketë jetëgjatësi? 15 ditë, është më perfekt sepse edhe mundësitë janë të mëdha, edhe ndryshimet që kanë të bëjnë favorizimet që ata ju jepet, është një moment shumë ideal në fushën e tyre. Në çështjet që kanë të bëjnë me bashkim familjar ose dokumentacione, shenjës e dashit që kanë pikë reference, dashi ka Gjermaninë, kanë ndikime shumë mirë dhe me Francën, kanë një diçka shumë madhe që mund ta zgjidhin problemin për gjitha shtetet, por e kanë më të ndikuar në 15 ditën e parë të këtij muaji. Dhe vazhdimësia duket se është e mbar në fushën ekonomike financiare apo të dashurisë, sepse nisin diçka të re. Kalojmë tek Demi, qershori për Demin. Si Demët duket se çlirohen nga vështirësitë e tyre që kanë pasur, të shenjës së Demit vërtet duken pamjetpar të mërzitur për arsye të punës së tyre, gjëra që kanë ecur avash dhe nuk kanë pas mundësinë për të ecur përpara ashtu siç do dëshironin. Por vjen një moment tani që ndikimi dhe favorizimi që kanë bënë, ajo është pika më e ndjeshme, mbetet siguria financiare dhe kjo do të thotë që do të përfitojnë tani të shenjës së Demit sepse është një mundësi shumë e mirë në stabilizimin ekonomik financiar dhe një këtë dytë që ata e kanë mundësinë për ta zgjidhur dhe çështjet janë pozitive dhe mjaft ideale në vazhdimsi. Në çështje që lidhen me anën shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me ndikimin me Luan, me Britsjap është perfektja. Kurse me Akrep është vetë jeta, por nëse këta kanë një mundësi plus ose kanë pasur një njohje të kthejnë lidhje serioze, me Akrep është koha tani, është momenti më i mirë i mundshëm, duke filluar nga data 3 deri më datën 11, që është një kohë shumë e përshtatshme, madje ideale në fushën e tyre dhe ndryshimin e madh që ata presin tani për ta realizuar. Kalojmë tek shenja e tretë që janë binjakët. Binjakët kanë dhe ditëlindjen e tyre, binjakët kanë dhe mundësinë që ata u jepet tani në këtë periudhë, por ka filluar që datën 21 xhanën, po vazhdimësia që ka të bëjnë tani, Jupiteri në shenjën e tyre është në ndryshimin e madh. Në ndryshimin e madh që do thotë mundësi, do thotë ekonomi, do të thotë rritje në detyrë, ndryshim pune kanë dhe mundësinë përsa përket shenjës së binjakëve dhe duke pasur parasysh afërdita në gafore, nga mesi muaj ndihmon për të lëvizur në ndikimin e madh që kanë bënë çështje punë dhe financat, sepse është diçka shumë e madhe në blerje gjithashtu, ja kanë mundësinë dhe është momenti më i mirë i tyre përsa përket shenjës së binjakëve, sepse edhe në lidhje me ekonominë dhe vazhdimësia duket e mirë, për arsye shumë gjëra të çështje të madhore, sepse Jupiteri në shenjën e tyre u jep një mundësi, një harmoni dhe vazhdimësia ose të mbyllin plagët së shkuarës në fushën e ekonomisë, që është një moment shumë i mirë. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë binjak Luan, binjak ujor, është perfektja, edhe pse duket në pamjetpar të vështirë, por është zemërgjërësia që i bën binjakët të jenë në këtë ndikim. Në këtë ndikim bashkë me ujorin. Le të kalojmë tani tek gaforia. Mërkuri dhe afërdita në shenjën e gafores, nga mesi muajit, paralajmëron momente të lumtura. Dhe jo vetëm kaq, por në çështjet e punës, lidhje me disa çështje që do zgjidhen probleme profesionale, që janë ose kanë pasur probleme në çështjet ekonomike, në lidhje me çështje kreditimesh dhe mundësi të reja. Vini re edhe këtë muaj vendin në çështjet e gafores, sepse ka pasur shumë probleme në fushën e ekonomisë ose mashtruesët që nga janari deri tani. Shikoni çfarë po ndodh, me çështjet kreditime të gjitha natyrës. Ku je akoma? Tani do të dalë një moment, një person shumë i rëndësishëm në këtë muaj,
muaj, ku do çuditni unë dhe ju bashkë, çfarë ka ndodhur dhe kush ka pas dorë në lidhje me çështën, jo se ta themun për thon planetet, për ekonominë dhe problematika që ka ndodhur. Kryesisht ekonomia do jetë ky problem. Po, problem shumë i madh sepse do fitojnë të thjeshtët, e kam thënë dhe thamë të madhe. Dhe kjo do ndodhe dhe do të shikoni dhe vetë. Se ka të bëjnë një diçka shumë të madhe këtu. Në lidhje me çështjet që kanë bëjnë ndryshimet, çështje pune, do ka përcejnë çdo problem, çdo hall që kanë pasur në fushën ekonomike dhe financiare. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me akrep dhe dashë është perfektja. Po, jemi tek shenja tjetër, tek shenja e Luanit. Luanët u jepet mundësi, ky muaj qershor, u jep mundësi të rinovimin dhe çështjet ekonomike financiare, në lidhje me ndryshime të mëdha që ata kanë. Është një moment shumë pozitiv. Madje koha ka treguar që fati do në çështjet që kanë bënë me ekonominë, kanë bënë me dashurinë, kanë bënë me vendime të mëdha që marrin, por meqense kanë bënë me menaxhimin e biznesit, është një moment shumë i mirë për juve, shenjë Luanit, ku mundësitë janë të mëdha, ku mund të zgjidhni mes asaj që është realizueshme, mes asaj që dëshironi të bëni në fushën e karrierës suaj. Sepse është një moment shumë i mirë, është një moment që vërtet të gjitha shenjat do përfitojnë pak a shumë tani në këtë periudhë dhe është momenti më i mirë i mundshëm i anës ekonomike dhe financiare, një moment që tani në këtë periudhë duhet që të ecim pak më shpejt. Meqense ndikimi, dielli, Jupiteri, Afrodita, Marsi dhe Saturni që është në retrograd futet nga data 20 ka një ndikim shumë të mirë në ujor, në peshë, është një moment mjaft i mirë tani sepse studimet që bëhen, ndikimet që kanë bënë të shenjës së Luanit u jep mundësi për të zgjidhur gjërat e tyre. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë Luan Akrep, Luan ujor është perfektja, edhe pse bashkim familjar do jetë me dëm të 10 ditë të parë. Kalojmë tek shenja e Virgjëreshës. Për sa përket Virgjëreshave, çfarë ndodh me Virgjëreshat dhe pse Virgjëreshat në këtë muaj, duke se si fillim janë nervoz. Janë nervoz sepse duhet kanë një të drejtë madhe, sepse drejtësi nuk ka lumë që ka Virgjëreshat e kanë. Për sa përket çështjeve të punës, do të marrë punë të dytë në çështjet ekonomike financiare, sepse mund të duket se janë mirë në anën ekonomike, por do thoni ju pse nuk janë mirë. Jo, janë që çkemë të, por shpenzimet e tepërta kanë bërë që do t'ju duhet edhe një një kreditim, do të thosha kështu, ose i biznesi i dytë, ku do të kenë mundësin për të stabilizuar, sepse koha ka treguar që është me shumë fat dhe mundësi të reja që keni. Në anën ekonomike financiare, në ndryshimin e madh, në çështjet e punës apo të dashurisë, është momenti më i mirë i mundshëm tani për të forcuar ekonominë tuaj, martesën apo lidhjet e reja, ku ka diçka shumë e madhe, ka diçka që do të shikoni dhe vetë, ku do të gëzoheni jashtëmase për ndryshimin e madh që do ndodhi. Virgjëreshat kanë një ndikim shumë të mirë në 15-ën e dytë të këtij muaji, që është me ujor, me binjak të 10 ditë të parë dhe me akrep të 10 ditë të tretë, ku është mundësia dhe çështjet e rëndësishme që kanë të bëjnë në këtë aspekt. Shkojmë tek shenja e radhës, shenja e peshorës. Për sa përket peshorëve ju hapet horizontet e reja në punë. Largohen vështirësitë e grumbulluara në periudhat më parashme. Kalimi i Jupiterit drejt binjakëve ju ndihmon të arrini qëllime të gjata në fushën e karrierës. Do të bëni disa kontrata shumë të rëndësishme me miqtë të shenjës së peshorës, ku jeni dhe juve një nga shenjat më perfekte të preferuara të këtij muaji, sepse shenjat e Arit kanë një ndikim shumë të madh ku jeni dhe juve. 10 ditë që parë, 10 ditë që tretë do përfitoni. Po, do përfitoni shumë në lidhje me ekonominë, në lidhje me ndryshimin, në lidhje me një lotari. Po, po, e keni mundësinë. Lotari është dhe punë, lotari është dhe një kontratë afatgjatë, një shitje pasurie ku do të përfitoni shumë në këtë aspekt dhe është momenti më i mirë i mundshëm për të realizuar planet që juve kemi. Ajo që do të keni juve tani në vazhdimësi, duket se në anën shpirtërore, miqtë e mi, të kësaj shenje, duket se do të keni pa kujdes lidhjet me binjak dhe me ujor, mund të keni pas një problem, mund ta zgjidhni, kurse në çështjet që kanë të bëjnë me mundësitë që ju jepen, do jetë me dash të 10 ditë të dytë. Vjojmë të kështë një radhës. Akrepët. Akrepët duket se tani drejtësia vjet në vend për ju që është akrepit, në mundësi të mëdha që keni sepse vetë koha ka treguar që jeni me shumë fat dhe ndikimi që ka të bëjnë për sa i përket ekonomisë, për sa i përket ndryshimit të madh, ku kemi juve keni ndihmesa shumë sepse Marsi duke kaluar në shenjën e kundërt tuaj të Demit, ju ndihmon të ndikoni shumë në fushën ekonomike, shpërbleheni pa të çka keni bërë në fushën e punës. Nga një anë tjetër, Mërkuri dhe Afrodita në gafore në mesin e muajit të vazhdim, ju lënë hapësira të reja për të parë se çdo të bëni në ditët në vazhdim. Ku është një mundësi shumë e mirë, ku është një mundësi ekonomike, ku është një mundësi pozitive, sepse vazhdimësia, koha, puna që ju bën të ndiheni superior në fushën ekonomike, është një mundësi shumë e mirë tani sepse dhe gjërat që do të ndikojnë pozitivisht tek juve dhe është një moment mjaft pozitiv. Është një moment shumë i mbar në çështjet ekonomike financiare. Një udhëtim që do të bëni është momenti juaj i shumë i këndshëm sepse lidhet me romancën, lidhet me vazhdimësinë. Një lidhje, një martesë, diçka e papritur mund të ndodhi tek juve. Gjithashtu,
është koha dhe momenti për të parë ç'do të bëni në ditët në vazhdim, por 15 ditë që parë, në fund të 15 ditë që parë, fillimi i 15 ditë që dytë është momenti më i duhur për dashuri dhe për lidhje të reja. Sidomos akrep luan, akrep ujor është perfektja dhe momenti më ideal i që ndonjëherë në këtë fushë. Shkojmë tek shenja radhës, ku janë shigjetarët. Për shigjetarët, qeshori është me interes në marrëdhënjet tuaja me partnerët, me punën, me diçka. Meqenëse juve zhvilloni, shigjetarët kanë diplomaci në plan parë dhe dinë shumë mirë se çfarë duan, ku duhet të shkojnë. Por meqenëse prishin shumë dhe është momenti tani, për sa përket shigjetarëve, në një blerje që do bëjnë shigjetarët, që e presin prej kohësh, do të ndihmojnë jashtëmase sepse e kanë mundësinë dhe ndihmesa të mëdha që do të keni tani tutje, një zgjidhje ligjore që keni pasur vetë shigjetarët, erdhi momenti dhe koha që juve të gëzoni sepse do të arrini qëllimin tuaj. Të gëzoni për çështjet më madhore, ekonomike, financiare, momentet që juve keni, pse jo? Është një kohë shumë e përshtatshme dhe disa çështje që kanë bërë para disa kohëve në lidhje me disa çështje ekonomike do të sheshohen dhe do të arrini majat. Në çështjet që lidhet me anën shpirtërore, pra juve që nuk keni një lidhje ose jeni në pritje, nuk diskutohet se një njohje papritur do të jetë domethënse sepse është për jetën tuaj dhe gjërat papritura janë mbreti gjithçkaje. Dhe kështu që kjo ka për të ndodhur, sidomos lidhjet që kanë të bëjnë me gafore, me virgjëresh të dhjetë të parë dhe me peshk të dhjetë të tretë, ku është perfekta dhe mundësi të reja që do të keni tani e tutje. Shkojmë tek britësjapët. Me kjesë britësjapët kanë mundësin fushën profesionale. Unë du të thoshe që të levizin në mënyrë metodike, mos të nëzitohen marrë vendime, sepse kanë disa mundësi shumë të mira tani për të zgjidhur problemin e tyre, dhe është moment në disa udhëtime që do bëjnë, i favorizon shumë komunikimi, udhëtimet, njohje të reja, nga mesi muaj, ku afërditat e gaforja, thekson faktorin e çështjeve të mëdha në ekonomi dhe në çështjet që kanë bëjnë me një blerje që ta do bëjnë, ose do merre me një punë të dytë, ku i burim të ardhurash, ku do të ndihmojnë shumë ana ekonomike dhe është edhe momenti i duhur për stabilizimin dhe kohën e duhur në vazhdimsi. Sepse është momenti dhe koha më e mirë e mundshme në favorizimin e punës dhe të karrierës. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me britësjap të 10 ditë parë është ndikimi favorit, pra britësjap me britësjap të 10 ditë parë, britësjap dem, britësjap shigjetar, ku duket se është koha më e mirë e mundshme nëse kanë një njohje të kthejnë lidhje serioze dhe vazhdimësia duket e mbarë. Ujori, kalojmë te ujori, te dyshenjat e fundit temi. Për sa i përket ujorit, duket se qeshori vjen shumë i freskët për sa i përket ujorve, shenja ajrit. Edhe mundësitë që ata kanë është momenti më i mirë dhe kushtet që do të krijojnë shërbejnë për zgjerimin e aktivitetit tuaj në fushën ekonomike. Sjellja e disa gjërave të mëdha biznesi ku do të ndihmojnë për rritjen e të ardhurave. Është momenti më i mirë për ujorët. Ujorët duket se janë shumë të zgjut sepse nuk hapen dhe presin për të realizuar gjërat e tyre. Dhe është momenti më i mirë i mundshëm për ta stabilizuar dhe për çështjet ekonomike financiare. Është një moment mjaft i mirë në zgjidhje të çështjeve alternative që ata kanë. Por gjithsesi në fushën e biznesit duket se gjërat janë perfekte. Megjithatë, një zhgënjim i vogël që ka qenë para disa kohëve, duket se tani me ekonominë dhe stabilizimin do kënaqeni sepse keni një të drejtë të madhe. Drejtësia drejtësi nuk ka lumë që ka. Juve të shenjë sojorit e keni dhe është momenti më i mirë i mundshëm tani. Vetëm pa kujdes me shpenzimet në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me peshorët e ditës së parë, binjakët e ditës së tretë është perfektja. Shkojmë tek shenja e fundit. Peshqit. Çfarë ndodh me peshqit dhe pse peshqit kanë një mundësi tani udhëtimesh? Peshqit kanë shumë lëvizje në vendin e punës. Dhe këto lëvizje janë në favor dhe në ndryshimin e madh që ta do kenë. Është momenti më i mirë i mundshëm sepse mund të përfitojnë. Gjërat që do të ndikojnë, do të arrini majat për sa i përket ekonomisë, për sa i përket një ndryshimi, sepse meqenëse keni të bëni me punën tuaj dhe në planin financiar përmirësime dhe çështje pune, e keni mundësinë, por me kësë disa detyrime e keni pasur para disa kohëve, është një moment shumë i mirë tani në zgjidhje të një konflikti të vjetër, sepse është momenti më i mirë i mundshëm, dhe duket se në disa çështje negociata, punë, karriere, është momenti më i mirë i mundshëm. Kurse në çështje që lidhet me anën shpirtërore, 10 ditë që i dytë i shenjës së dashit dhe ndikimi i 10 ditë që të parë gafore, pra peshqit me 10 ditë që të parë të dashit dhe 10 ditë që e tretë të gafores, ka ndikime shumë të mira dhe tepër pozitive. Nuk ka vend për të shqetësuar, sepse
sepse nga një udhëtim ose një bashkim familjar që kanë shenjë se peshqeve, duket se e kanë mundësinë për të zgjidhur gjërat e tyre në fushën e karrierës së tyre. Dhe është një moment tani që çdo gjë shkon mbash, çdo gjë arrihet fal suksesit dhe punës së tyre. Meqense muaji në përgjithësi ka një ndikim shumë të mirë dhe çështjet që lidhen me kontratat dhe 15 ditë do jetë më mirë. Nëse do kemi mundësi, të gjitha shenjat, ose mundësi çdo njeri ka mundësinë vet, por të gjitha shenjat kanë një ndikim shumë mirë mbas datës 7 qershor deri në datën 22 është momenti më i mirë i mbush. Qartë. Faleminderit Jorgo. Të uroj ditë të mbar. Faleminderit për shpjegimin që i bëre 12 shenjave të zodiakut për muajin qershor dhe unë të përshëndes.